Unë mendoj që unë atë që bëra do e kërkojnë këtu në Shqipëri. Mendimi im, kjo mund ta kemu gabim. Jo që dalë që jam dikushi, po mendimi im është që ajo muzik ose ato tekste do bëjnë mbas 10 vjetësh këtu. Ok, në YouTube kemi parë këngën tënde, klipin e saj, dhe kemi parë komente paksa të ulta. Të tipit Olush Njari mbaruar u bërë edhe ti grek. Kjo është një moment të zhbërë këtu. Edhe bravo i qoftë ati që ka bërë, pse se a i me qënë se është kaq shqiptare dhe ndjen vetën kaq krenar, e më merë flamurin mua mangreja atje si për ku bëjnë ato shpitereja. Është mua beti që nga të regoj dhe a i ose të shkruaj në YouTube prapa të, se mështë do ndaloj njëzit të shkruaj ose të shmendim kanë, që bëjnë a i njëtë në ti. Ne dhe shkruan komenton në YouTube. Do doja dhe në pyetjet fundit, më fali Rola, na thuaj tani je shqiptar, je lushnjar, je vlonjat, grek, çe je? Lin. Na, po vjen se kontinu. Dgjoj, çole. Çole themi neve labut. Jam dhe çiki popullit, më shtopim tash. Dgjoj. Ke qenë ndaj që themi. Është muhabeti që kam lindur në Lushnjë, jam rritur në pluk të Lushnjës, jam lab kock, ku themi edhe gjak, jam rritur në Tiranë. Ça kuptuat, kuptuat se asun se kam kuptuar nga jashtë. Ne kemi Florën pastaj. Ne kemi Florën çdo këtu në Florën. Ne do të thonim në gjuhën tonë popullore, na falin dëgjuesit, çyn supa këtu. Çyn supa. Jo, dëgjoj. Ariani është person karizmatik. Mua më pëlqen në mënyrën e tij të folurit në gjuhën popullore, le ta quajmë kështu. Ndërkohë, unë do doja që ta ndërpres bisedën tuaj, por vetëm pas pak, në mënyrë të tillë që ne në këtë moment të transmetojmë këngën e fundit të publikuar nga Ariani. Do më thuash dy fjalë, kush e ka shkruar tekstin, kush e ka kompozuar këngën? Këngën e ka shkruar Jorgo Papingi, tekstin. Papingi, Jorgo Papingi. Papingi, më fal. Kurse muzikën e ka shkruar Sokol Marsi. Dhe ndërmjetësi, shoku joni ngushtë që na njohëm me këta njerëz ndaj nuk e diskutoj, ka qenë Gent Senaj. Lap dhe ai. Për të gjithë ata që sapo kanë hapur mikrofon radion e tyre në frekuencën 101.9, jeni duke dëgjuar Radio Vlora Fan Club me Jerolën Kristin dhe të ftuarin ton special Arjan Korkaj. Qëndroni me ne sepse kemi akoma intervistë. Sigurisht që po, ndërkohë që unë në këtë moment do doja të transmetoja këngën Vaj me det o dit, titullohet ajo? Vaj me det o dit të zinj. O dit të zinj. Po pra më shprehë titullin në gjysmë. S'ka, se prandaj rregullojmë. Vaj me det o dit të zinj, flet për çfarë? Flet mirë apo keq për burrat e sotëm, qoftë edhe unë brenda, jo se unë dal jashtë, që hikën nga fshati, si histori me fjalë, hodhen atë karabën që i themi neve i çobanët, hodhen atë karabën, edhe erdhën Tirana, kudo që mund të jetë qyteti, shpuan veshët në vunje vase dhe vunde ato varset edhe hiqen të vendit. Shiko, ne nuk duam të bëjmë antipolitik. Po flas për politikë. Në lidhje me ata që me ata që mbajnë vot në vesh, ata kanë. S'më kuptove. Ne do ta dëgjojmë këngën, do të rikthehemi e morave se çfarë duhet të thojë. Pa diskutim, më duhet të zgacmoj edhe herë pas here në mënyrë. Atëherë, vaj me det o ditë zin do të qëjmë në këto momente, do të rikthehemi vetëm pas pak me të tjera komente. Ndërkohë 069-5125-311 është numri joni telefonit. Ne jemi të hapur kundrejt komenteve tuaja të dashurmiq. Më shkruani, ju pëlqen as ju pëlqen kënga e Arianit. Në këto momente e shijojmë për të rikthyer vetëm pas pak. Kemi akoma pyetje shumë interesante, mund t'u shohim edhe kuriozitetin nëse do doni të dini diçka. Vaj me det o ditë zin në këto momente Arian Korkaj. Thank you.
Γεννημένη.